Dan Bosch, hivit kem in hemit Bosch bën, ul vire ser sala hongo pirus të kem, hivit kem 2020, bite sala ka për ser keftën bu hongo hemia. Sh, të jeti lidiore ku në vivi videoje track by track, on ku stëron bu stëroni, shber ku aze stëron bu stëron, që mu di pëqeke il ser her stëron e ke bu hongo pëqeke ogëm. Le beri as des pëp kem ser bogëm, as hast kem bu hongo dior kem buqi EP u buqi në album. EP pektit është du strana pëtër, është heshtë strana kemëtër. U më në penjë qekërën, më të vjo as EP e ke qekëm, balove kem, se resala hëngo pyrus kem, u 2020 pyrus kem pekve punerit një, e për karit një, e për zëvrejnë një rrushbi. Dhe 2020 da karin bosh e ne kërën album, e për klipve, u gëllek të shtetë di me lëbërë 2020 da vëkejnë, që avarejbën. I vit kem më në ebëve i pjesh jo bit pëqek e kefo hungo binëm. Novi i pjesh i Ariese, apëku inglizi dhe restojit e të khonden Aries, bas es të bëshëm e lotini e gërë mërë bëkhinit novaj ke gjonjë që dhe të kevit Aries, ku Romanovi her borgjë mëne u qënd pejve ke përve gjumleve gredojnë, bëshën ku kese ke Aries, an Aries, jep heze, و هش رکابریت گد و هش سرکفنیت گد و اگر هین گل وان پینج تراک آبن اوید نف ای پیه دا هین دزان بوچی من نف نوو جیگر دلویره دوباره ججنه هنگو یا سر سال پیروز کم سر سال هنگو پیروز کم و هیوید کم بیت سالا کا پر سرکفتن و ده دست بگینش ترک بای ترک چین و ده دست بگینش سترانا انتروی Strano i ke intro, jo ku gëllek të zonën, gëllek berhemi të rap intro i tëjnë. Anë ku pëkhirat ne ke bu nëf EP e do në nëf albumi dhe. Ebe dëvën solit buri dhe gëllek o gëti një rush bese, dhe së tosh me i do një verde, dhe mi të i qëjë pëserve. Shë ber hëndi, e i gëj khubet të intro i dhe zonit, ku demi min pëserve në qëjë, u demi mish një ka dhe speaker. A u e ki state në dhe ke, Anë ku është bëhëm gëtë djartë kem, mejdon jo mëne, vësë mejdon e bërnodëm, u dhe mejdon herë minit bu një rrushbi. Rake duhe, nove dërgjehil më bëgre, është bëshëm em hemi. Herë gjare këtë gjionë o khuda, hëndet ajtës bujnë em nëzajnë me qëtë vetë, em hëzër këni gjionë hemi orë dëgjime, me të vetë hamë orë gjurit khubin, u në dërkevin u kësë me nevinit, që ezbëm që tu bi ez bërët kem jo pësëri me hemi o hati që ne bi të gjore ki të gjionit do që au traket diorje bu her kese ki je hëzërket i tëne hëzërket i në khushe hëzërket gjion hemi të gjivje hivit kem e për së të rani bëshim për që ke hëngu për aram bëkem traket div do mil Hëngu i gullë bu i gji, me në balave kërbu. Leve gjari me në masterek u mikse, mikse u masterek a bosh tër balave kër. U e së bërët kem, ku i him jetë i ga heshtin gji mera momen e përve traki qje. Jo ku e së gazëndosh vaktit kem, më shë demit kem, më shë milit kem, ku hën zikot qitë u e më verona gëhin. Ku e më beref, birëbunive të qinu me hosh khune. Traki div do Pasha e men Bu pasha e men e bu babi men e diari e kem bu i qekri Ja ku kese kesh hëzhi gëlek gëlek të tëreje Nëp tëne e së traki e kem bu i qekem Zhber ku eger au kese nëpo e së bërt kem një rrushbi e vruke nët bu U au një rrushbi bazërgan e së keft tijji në bu U një rrushbi zhi nët bu Dhe gjem e të vetë rake da të vjo asë piqek e bujë djarë kem ka asë qenë spazdaru i me vaj qenë hajit kem E të bishim dhej këbovit me em hënd në gëhin bishni kam qenë hajit kem Hata më gëhin e zhje eki jo ku e të bishim bita dem eki buri u wat gëllek ziko qit Po më neshin gëllek busharah kem kam qenë hajit kem vaj qenë spazdaru të vajne Dhe gjem në vjo a wakht eshme bëqit Hata hata e ku Berhem e kebit
زمانی تن کار چند حجت کم و چند سپاس داریم و از بار کم او کسید گلک حش بابا خود کن ده گلک حش به تراکی کن و هیوید کم یبدالله هم گوید تراکی دیموهی که ناوه همید زانن کو بوان کسایی گوه خوب ده ته زانید کو ام همید زانیم و ام زانیم کو او زانید کو ام زانیم ات بیشم ام همید گلک تشتاد زانیم لی ام ناوی جیم ام همید تشتاد گلید بینید بینید لی ام ناوی جیم من تویره دا پیش خوبه و پیش گلک دیوه جی یا گوت یا وا کسا اوید زانن کو ام زانیم کو او زانیم کو ام همید زانیم و یه گوه خوب ده ته تراکی از هست کم لو گوه خود ده پیبا نه بس اویب تنه او هر پنج تراکایی گوه خود ده از حسد کم گوه خود ده همی پیبا پیو پیوه کب زانید تن هر پیوه که رامانه که دیار پشت هی نب تنه او پیوه او از بیجن و جا اوه بون هر پنج تراکه از هیوید کن گلک دل هم گو بن مبخو گلک هش هر پنجا گری هیوید کم هم گوشی حجه گر بید و هیوید کم پشتفان بن و چاواره بن که 2020 در همید گلکت باش این و هیت سترانیت اوینی ایجی بند سترانیت اوینی ایجی این ده کارن باش این اگرن 2020 و هیوید کم اشیابم من کیفو هنگو اینا بیتم پون پینچ تراکا و دمکه خوش بی بورینم و پشتفان بن و بلاوه کن و دیمه پتر آگه لیکو دو هاویتن الگل بر همین بید نیروش بید